Urdhri do të vi, ju premtoj se ku shdo që e ka par gazën nga larkë, tani do të asho atë nga brenda. Ishte ky mesaj i Ministrit Izraelit të mbrojtjes, Joav Galant, i cili vizitoj trupat e vendosura në kufirin me ripin e gazës në pritit e operacionit të Më herët ishte Krye Ministri Netanyahu që shkoj të takon të ushtarët. Ushtria Izraelit është pozicionuar prej ditësh në atë zonë dhe pre që ofensivat të njësë, por ka shumë faktor që po evonojnë atë përfshirë presionin nërkomtarë. Nuk ka asë një kontradikte që ndrosh për kraj Izraelit dhe të veprosh për nevojat humanitare të palestinezve. Sikur se e thash në Izrael, ne nuk mund të heqim dorë nga pacja dhe as nga zgjidhja me dy shtete. Izraeli dhe Palestina meritojnë të dyja të jetojnë në pacje, siguri dhe dignitet. Ndërko, ndima amerikane në Izrael kanë bëritur, në aeroportin Ben Hurion kanë bëritur autoblinda dhe pajisje ushtarake. Sa i takon shpërthimit në spitalin e gazës, New York Times duke cituar burime prea shërbimeve të intelijences ka raportuar se bilanci i viktimave varion nga 100 deri në 300 të vdekur.